që më njerë mas shqirimit, kur ka shku Fatir Hoxha, edhe ka kërku 200 mësus, aty ka qenë edhe Koqit Zuzi, edhe pa u këthi Fadili në Kosovë, informota ka orë të Spasoj Gjakovici. Dhe thot, para Fadilit, kam ri informota. Se më njerë njerës, për shumë, dhojnë Koqit Zuzi, po e ka post porim, po një më starojmë, që i pori e ka kundërshtor dytin. Se I fundit si vjen rolla me përmbysh. Po I dyti do vojë. Kurta ka patur Koçin se e ka çuar te vendi. Sigurisht. Tash e merr fjalën. Se kjo është fragment shumë interesant. Koçi Xhoxe para din Maqedonas, këtu me me Koçarë është Koçarë. Po se po prenda për vullë edhe në merr fjalën. Se gjithë kishte katër pozicione më të lashtëtorë. Koçi Xhoxe në mëngjes e shoqërojnë me makina, komplet me ceremoni me gjitha. E çojnë në shtëpi. Në drek I për të urdhë që ky njeri do të arrestohet. Po I njëti bodyguard që e fut në shtëpi, po I njëti bodyguard e treq zvarr dhe e përplas kokën për trotuar. Po I njëta, po I njëti person. Ky ishte regjimi Enver Hoxhës. Sot ishte mirë, nëse Enver Hoxha gdhihej keq, ti ishe armik. A mund të vazhdoj? Enver Hoxha ishte që bëri unifikimin e doganave, jo po flas me Enver Hoxhën, se profesor ti ke ti sketu në Shqipëri në kohën e Enverit. Ku kam jetuar? Ti e di ku ke tu. Po më thuaj ti pa ti pa ti. Ja po nuk kam qenë në bord të mbretit. Olla, unë kam jetuar në Shqipëri.